Univerziteti e Qerem Çabevi jon të ketë hapur akuotat për pranimin e studentëve në këtë vit akademik. Sipas zëvendës rektorit Jani Duri, deri tani janë disa dek të cilat mbeten në kuotat e papërfillshme, për të cilat pas datës 27, që është edhe afati për mbyllës i regjistrimeve në rang vendi, do të shqyrtohet me Ministrinë e Arsimit. Degët më shqetësuese, të cilat nuk do të plotësojnë edhe numrin e studentëve dhe rrezikojnë të mbyllen, janë matematikë, fizika, italisht dhe histori italiane. Aktualisht që po flasim në Universitetin e Qerem Çabevi Gjirokastër, procesi regjistrimeve vazhdon normalisht. Aktualisht në universitetin tonë janë regjistruar rreth 350 student në programet bachelor dhe rreth 200 student në programet e ciklit të dytë, mase profesionale dhe mase të shkencave. Natyrisht është degët që më të preferuara që ne konsiderojmë, siç është ekonomiku, infermeria përgjithshme, teknologji informacioni e tjera, janë me numër të konsiderueshëm studentësh. Ai që na shqetëson është fakti sepse në disa deg në universitetin tonë, siç është matematikë fizika, gjuha italiane, histori italiane, janë nën kuotat e parashikuara. Natyrisht ne presim gjithmonë procesi i regjistrimit vazhdon dhe në datën 27 përfundon në rang republike. Aktualisht kuotat paplotësuara mbeten, nuk më tej se si do të operohet, natyrisht në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, do gjithet një rrugëzgjidhje për të plotësuar të gjithë studentët cilët janë me mesatare mbi 6 për të sistemuar para universiteteve. Dhe më tani janë bërë si pas merit preferences. Pikërisht unë e thash që degët cilët ne mendojmë që janë me numër të ullësh kuotash, si sështë matematikë fizika, gjua italiane, histori dhe gjua italiane, natyrisht këto jo se rezikojnë, por jemi në, janë nën kuotat e parashikuara. Do mendojmë se çfarë mund të bëhet me to në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Në qoftë se do krijohet mundësia për një riaplikim tjetër për të plotësuar, sepse ka studentë të cilët aktualisht në edhe në rajonin ton, ka studentë të cilët janë mesatare mbi 6 dhe kanë ngelur pa aplikuar në degët e që cilat ne kemi bosh. Jemi në pritje të çdo informacioni që mund të na vi. Deri tani për vitin akademik 2016-2017, pranë Universitetit e Qerem Çabevi, janë regjistruar rreth 560 student, ndërsa degët më të preferuara mbeten ekonomiku, infermeria dhe informatika.